إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا خير نبي أرسله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله عز وجل افالندرم prej ti falë dhe ndim kërkojmë, salavatët dhe selamat i adërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falënderojmë dhe madhërojmë Allahun azza wa jall që na ka bërë pjesëtar të fesë islame, fe e cila është e vetmja e pranuar tek ai. Falënderojmë Allahun azza wa jall nikosisht që na ka bërë edhe ummet i pejgamberit dhe të dallum pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Siç përmendëm më herët, jemi në prag të hijretit. Dhe natyrisht se muslimanit i vjen në mend edhe një pyetje tjetër, se a ka hijret më, a ekziston hijret më? A ka mundësi që një besimtar i sinqert, i cili është i dashuruar me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe donë që të bëjë hijret tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a ekziston një mundësi e tillë që një musliman të bëjë hijret tek ai dhe të takohet me te dhe të kënaqet me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, ashtu si që kënaqur shokët e tij dallum dhe të veçum që i ka dashur shumë edhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam? I themi po, dhe se mënyra dhe rruga për hijret tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është kjo që do të përmendim në ajetin që përmendet në suretun Nisa, ajetin 100. Thotë Allahu Azza wa Jall: "Wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman katiran wa sa'a." Thotë edhe kush bën hijret, kush bën hijret për hir të Allahut Azza wa Jall, vetëm e vetëm për hir të Allahut Azza wa Jall, yajid fil ardi muragaman katiran wa sa'a, ai thotë në tokë, në tokë në dunjo ka me gjithë hapsir të madhe, bereqet të madhe dhe knatësi të madhe. A me i gjretin du që ta bëj vetëm e vetëm për hitë Allahut Azza wa Jall dhe vetëm e vetëm për të arritur knatësin e Allahut Subhanahu wa Ta'ala. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ditë prej ditëve tregon muhaxhirin e Ummu Kaisit dhe tregon kush është ai. Çka do me thonë muhaxhiri Ummu Kaisit? Është një djalosh i cili kishte qenë i dashuruar me një vajzë, por ajo vajza i tha: nëse donë që të martohesh me mu, e ki pa tjetër që mardë Medine, nëse donë që t'jemi bashkë. Edhe ky djalosh shkoj prej Mekës në Medine në kohën kur emigronin gjithë muslimanë. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e tha thonjën e tij historike në hadithin e vërtetë që përmendet: Wa man kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Thot kush ban hijrat për Allahun dhe për pejgamberin e tij, hijreti i tij është për Allahun dhe për pejgamberin e tij. Wa man kanat hijratuhu ila ad-dunya yusibuha aw imra'atan yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilay. Thot edhe kush ban hijrat për dunjë apo thot për të martuar me ndonjë vajzë, thot hijreti i tij është për atë që ka bo hijrat. Dhe këtu do të përmendi një keq përdërim edhe një keq kuptim, që disa nga muslimanët që kanë udhëtuar në vendet evropiane mundohen që të arsyetojnë vetë vetën me fjallën hijret. Themi mo, mos gabojni, ajo nuk është hijret, ajo është emigrim për dunjo, ajo është emigrim, ju jeni emigrant, jeni gurbeqar, ama muhaxhira nuk jeni. Hijret është vetëm e vetëm aji që hikë prej të keqës në të mirë, prej haramit në halal. Për kësa këtët për nga meri sallallahu alaihi wasallam: el muhajiru men hegjere ma neha Allahu anhu. Thot muhajir është aji cili largot nga ajo që e ka ndalu Allahu azza wa jall. Adon që t'jesh muhajir edhe në Macedoni, largon nga haramat. Adon që t'jesh muhajir kudo që e ati, pa marë parasuj sa është gjallë për nga meri sallallahu alaihi wasallam apo jo. Ama ti nëse don me arrit epitetin e muhajirit, largo harameve dhe ndalesave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Largo të keqës dhe atë luftoje me çdo sen që e ke.
ashtu siç është largu pejgamberi sa sallam nga e keqja prej Mekë në Medinë edhe ti largoj prej haramit në halal, prej të keqës në të mirë, prej ndalesës në urdhres, prej të zezës në të bardh, prej zhveshjes në veshje, prej amoralitetit në moral. Kështu bani hijret muslimani. Kjo është hakikati i hijretit. Hijreti dhe kjo datë nuk është vetëm histori, nuk është vetëm një masallë, një gaxh që ka dhënë hoxha në përmirabe edhe në përqyrsi, por sa është mësim thelpsor që muslimani ta kuptoje se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka hik prej të keqes në të mirë, prej kufrit në iman. Kjo është hijreti vërtet dhe çdo që muslimani don me arrit këtë hijret, duhet që ti largohet të keqes dhe të afrohet të mirës, edhe kështu në këtë formë të jetë bashkë dhe të ringjallet bashkë me kan me pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. Të jetë bashkë me pejgamberin sallallahu alejhi wasallam ashtu siç ka më qenë edhe Abu Bekri radhiyallahu anhu, ashtu siç ka më qenë edhe Omeri radhiyallahu anhu, ashtu siç ka më qenë Uthmani radhiyallahu anhu, ashtu siç ka më qenë me te Aliu radhiyallahu anhu. A don mu bën shoqëri me këtë grup të mirë të veçantë tek Allahu azza wa xal? Ban hijret prej të mirës në të keqe, prej haramit në halal, prej ndalesës në urdhres, prej kamatës në halal, prej zinajës në devoçmëri, prej alkoolit në halal, dhe kështu me radh. Kështu muslimani arrin hijretin dhe arrin devoçmërinë në Allahut Azza wa Xal, edhe i bëhet muhaxhir në mes të shkupit. Dhe këtu do të përmend edhe një meselë tjetër që ka të bëjë me ansarët. Dhe dikush ka mundësi të parashtrojë pyetje, si të bëhen ansarë? Mirë, që muhaxhir që ka mu largu prej haramit me shku në halal, si të bëhen ansarë? Ansar bëhesh kur ati që ka nevojë me azgat dorën i azgati. Ai cili është kthi prej haramit në halal zgatë dorën ban e vllantondin. Ai cili ka botybe prej gjunat prej harameve merr afër vetes ban e shoktondin. Kështu bëhesh ansar. Atë që ka nevojë për bukën tonde, për shtëpinë tonde, jepja bukën tonde, jepja shtëpinë tonde, siç kanë bërë ansarët. Mos thuj vallaj pianica konën, merre se ajo është vllai jot, më si ka botybe, vallaj është barabar me ti në xhenet me izin Allahut Azza wa Xal. Mos thuj është zinaçar, merr afër vetes se vallahi ai ka botybe dhe ka mundësi që tek Allahu të jetë më i mirë se ti. Mos thuj është komarxhi, merr afër vetes se ai ka botybe dhe se ajo është i barabart me ti në ditën e gjykimit. Para Allahut Azza wa Xal nga se ai ka bërë tybe. Mos thuj është kamataxhi, merr afër vetes se ai nëse ka bërë tybe me lejin Allahut borët më i miri musliman. Ama pyetja është ti a di më bëj ansar? Ti a di më bëj ansar? Ti a di më bëj sikur se e bëj ju ben ansariu, i cili për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam çeli shpinën e tij, ja dha katin më të mirë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse ai kishte nevojë për ndihmën e tyre. A kina mugarun asi ansarët që me vazgat derën vëzërve tonë që e pendon nga haramet dhe nga gjunahet? A kina mu bojnë nësjata të mirë që të vazgasim dorën në vëjtarve dhe fukarave, si që kanë bojnë sarët me muhajgjiret që va kanë dhonë gjysmën e shpis, gjysmën e shpis, gjysmën e pasuris, gjysmën e malë, gjithësën që kanë pas e kanë ndonë me te për gjysëm? O vëzër, o gjemat, o musliman, kështu bojt muhajgjir, kështu bojt ensar. E jo hijrejtit të nakaloj me baklave me tatlija. Hijrejtit du të me nakalu me pendim, du të marim sime dhe irneke, du që na të përmisome dhe ta kuptojmë hakikatin dhe realitetin e hijrejtit, që Allahu Azza wa Xal të nabojë nasib dhe të mundshme që të rinjallim më së bashku me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E kështu është ashtu ta përmendin një histori, histori e cila dita e ditës është duke u shtremu. Ka të bëj me muslimant dhe ka të bëj pikërish me shqiptarë që jetojnë në Ballkan. Do të përmendi statistikat më të reja të vitit 2010, se shqiptarët me numër në përgjithësi në nivel botëror janë mbi 14 milion. 7 milion jetojnë në Maqedoni, në Shqipëri dhe në Kosovë. 7 milion çdo tre vende jetojnë, tre shtete. 5 milion jetojnë në Istanbul, në Turqi, në përgjithësi, thonë. Kurse 2 milion të tjerë jetojnë në për Evropë. E po mirë, pse bash 5 milion shkuan në Turqi? Pse nuk shkuan në vende të tjera? S'kan ekzistuar atëherë. Ka ekzistuar edhe ajo tokë. Këtu do ta përmendim një realitet, një histori, e cila është shtrembu kove të fundit nga disa shqiptarë të veshur me tirqi e me plisa, ama shka në vetëm shefin kufrin dhe dalaletin. Thojnë që muslimant janë terrorizum nga regjimi osmanlive. Qenë kanë terrorizu shqiptarët nga regjimi osmanlive. Qenë kanë vra, qenë kanë dobuve, pas kanë morë malin, pasurin e 100 trillime të zezat të cëtë nuk kanë bazë në histori. Këtë nuk pëjtha mune. Nuk po i thot imami Hatibi i kësaj xhamie, këtë po i thot historia. Jo rastësisht 5 milion shqiptar kanë shkuar në Stamban në Turqi. Ata nuk kanë hik
Nuk kanë hikë se këtu i kanë rrit me bombona. Kanë hikë prej këtu i se këtu, qka i kanë burgos, i kanë vra, i kanë rej. A i dini se vëzrit e to, mi gjallar të juve, kanë hikë nga kjo shkum, nga kjo Macedoni, për ferejgje një numër i madhë. E sot ju të cëtë jetojnë këtu, bia cikini bile bile me shamia. A ato kanë hikë, kanë lonë vatonin, shpijen malin për ferejgje. Që akon sëneti për nga meri së sëllëm. E nësot farzën e kimi lonë shpijat e tona, pa na i krej me zër asku shamien. A ma i kimi ikë me qef. Edhe bomi azgona dhe dalim në rrugë dhe embrojmë këtë zhveshje. E ata janë dobu. Hoxalart e tonë të këti shkupi, ju dini fort mirë njëfë në mirë me emra, se sa për tyre kam vdekna për burgje, për ferejgjen. Kam vdekna për burgje për mantidin, për mësimin, për Koranin. E ata musliman krejt kanë gjetë dertë të qenë në Stambol, në Turqi, të ati zamonin. Edhe thot në një historian, Turkaja Hataof. Turkaja Hataof osë ullumtuz bashkohor, dhe thot shqiptartë në atë zaman, në shtetin Osmanlive, ko shtet i Osmanlive, cili ka qenë fuqi botërore, kam pasë në bin 27 ministra të vetë. Kam pasë edhe kryeministrin i cili ka konën nga dera i Qyperlinve. Kryeministr kam pasë shqiptarë nga dera i Qyperlinve. Këtë po i thamë se jam turqeli, mësaron i shqiptar jam. Këtë po i thamë se kjo është e drejtë, kjo është haki, thuje ku do që janë ata. Edhe atinve shqiptarëve me plisa me tyrqi, që më shefin në zemër kufrin, ju themi balmo me rejna dhe me dalavera. Historia është kështo, ne jemi musliman, jemi edhe shqiptarë, këtë se mojme dhe ku kusë në ndroj këtë, epja gjdo kujtë hakin e vetë. Edhe shqiptartë, ma gjojnin histori jashtë a shtetit që shqiptarve, ku i kanë 27 ministra. Gjojnin Evropë, përmi 3 milion shqiptar janë në Evropë. Krejt 99% punojnë ba u shtetit zmeqarë Gjermanve të Amerikanve ku i dikujt. Ama ministra nuk ka ala. Por se një Turk, një Osmani që ja konë musliman dhe i drejt, kure ka pasi dikush e miriton një sen ja ka dhonën. E ka pasi shqiptari është i zotë ja ka dhonë shqiptarët ministrinë. E ka pasë shqiptari është i zotja, e ka bojë dhe kryeministër. Këtë janë realitete, kjo është historie dëshmume nga historian. Edhe këto hetime që i kam, këto studime që i përmendi këtu, janë të bome nga jo musliman, nga shërbimet sekrete jo muslimane. Nuk pa përmendi imë në ati shërbimit. Ama gjithë në kuptojnë se nga kush. Lusë Allahun Azvegjel që të nabëjnë nga muhajgjirit e vërtet, që të largohemi prej haramit në halal, prej të keqes në të mirë, dhe kështu dhe në këtë formë të na bëjnë asip Allahu Azzajal, që të rinjallemi së bashku me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, që të kënaqemi së bashku me te në mirësitë e xhenetit që i ka përgatitur Allahu Azzajal për besimtarët e tij devotshëm. E kulu qawli hadha, wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله حمدا كاملين كما أمر واشكروه وهو الذي وعد المزيد لمن شكر وأخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فإنه إذا استولى أثر واعلموا أن الله أمركم بأمر عميم فقال إن الله يأمركم فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وعلى نبيك بالرسالة وماتوا على ذلك إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقم الصلاة Allah, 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 All
plëtsoni safat, mos të një zbrastira me sësh. Safat, mu shtë mirë dhe drejt. O është gjami e mbusht. Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله يرزقكم ما أنتم به